lartë i Partisë Socialiste në rang të rrethi, do thosha. Tashmë jeni kryetar i AAK-s për qarkun e Fierit. Ç'do të thotë të drejtosh një parti të tillë, relativisht të re, siç e quajti edhe zoti Ndoj, në një qark si Fieri? Po, zoti Bujar, është e vërtetë që unë vite kjo parti me një eksperiencë të gjatë dhe kontribut tek Partia Socialiste, një nga themeluesit e saj, jo vetëm në Cakran, po edhe në Fier, dhe si një nga drejtuesët e prezantuar me kontributet e mia, por një gjë që më detyroi mua, do ta them, që të përfaqësoj këtë parti të re politike në qarkun e Fierit, është ajo që kapitalizmi është një sistem i cili duhet t'ia amasi kontributet, duhet t'ia vlerësoj kontributet çdo personi, çdo njeriu në fushën e vet. Dhe unë duke parë se aty te Partia Socialiste, unë dhe shumë si unë, jo vetëm këtu në Fier, në qarkun e Fierit, por edhe në rang kombëtar, duke pasur akoma kapacitete, duke pasur akoma vlera, duke pasur akoma mundësi për të kontribuar për PS-n apo për të majtën shqiptare, janë anashkaluar ose janë zhvlefsuar, jo nga koha, jo nga pamundësitë e tyre, por nga mënyra se si janë parë këto reforma dhe ndryshimet të PS-ja, mendova që të marrë drejtimin e kësaj partie, që për unë jam i komanduar, edhe kjo parti do kalojë proceset e saj në Fier. Unë jam për procese, jam për reforma, jam për zbatim statuti, jam për të nështruar votës, jam për të vlerësuar votën, jam për të vlerësuar punën dhe këto kontribute, ndaj jam edhe këtu, se po mos ishte ky qëllimi im në vetvete, do isha atje ku isha. Pra duke parë se unë i kam këto kapacitete, i kam këto mundësi, e kam këtë njohje organizative apo dhe grumulluese të njerëzve rreth vetes, mendova ta përfaqësoj këtë parti, mendova ta afrohem te kjo parti, të jap gjithë mundësitë e mia, kapacitetet e mia, duke parë se kjo parti e çon ujin në mullirin e PS-s. Një ndërhyrje, zoti Sherifi. Nuk besoj se do shtoja diçka këtu. Nuk besoj se ka munguar ofertat edhe nga forca tjera politike, më merr mendje, por ajo që mua më intereson është pse pikërisht keni zgjedhur. Po pra, ti do dilja. Duke parë statutin e kësaj partie, duke studiuar mirë, unë nuk erdha sot për sot te kjo. Po kam ditë dhe muaj që studioj programin, studioj statutin, duke parë dhe ecjen e kësaj partie këto vite nga 2011, se është parti e re, duke parë dhe njerëzit që janë afruar te kjo parti, mendova që t'jem edhe unë kontribues ose kontributor te kjo parti, e cila momentalisht, edhe gjatë periudhës kohës që ka qenë e posaformuar dhe deri tani, është aleate e PS-s. Dhe qëllimi i saj është po ai që ka dhe PS-ja. Që të largohet kjo bish që po e rrënon këtë shtet, po e rrënon këtë popull, po e sakaton, po e çon deri atje në atë skenar që nuk e ka menduar asnjëri të dieshëm të gjykatave tona,